Të nderuar miq, përshëndetje, mirë se ritakohemi sërish në Kjo është koha në takimin tonë të përditshëm në këtë muaj të begatë të Ramazanit. Ju ftojmë që të qëndrojmë së bashku në këto minuta në vijim për t'u njohur me një prej dimensioneve të rëndësishme që Islami e trajton dhe agjërimi në veçanti. Do të flasim për familjen, do të flasim për dimensionet e duhura që agjërimi dhe Islami në përgjithësi i jep njeriut edhe në raport me familjen e tij, në raport me bashkëshorten, me prindërit, me fëmijët. Sa e rëndësishme është familja, si e ruan Islami familjen, për gjitha këto do të na flasi Hoxha i nderuar Ahmet Kalaja. Hoxhë mirë se vini. Mirë se ju gjetëm, faleminderit. Hoxhë, Ramazani i jep njeriut një farë dimensioni real se kush është ai dhe cilat janë obligimet e tij në jetë, cilat janë qëllimet madhore, pasi shpesh rutina, angazhimi, karriera, biznesi, konkurrenca njeriun e shfokusojnë dhe e zhvendosin nga qëllimet madhore për të cilat është krijuar. Në fenë islame dhe veçanërisht në Kur'an ka një kapitull që përcaktohet dhe përmendet familja, që do të thotë se familja është një prej qëllimeve dhe obligimeve. Shumë të rinj sot janë, po themi, të pavendosur për të ndërtuar familjen, shumë nga ata që ndërtojnë familje janë të pavendosur për ta vazhduar atë, çka sjell pasoja jo vetëm tek ata, porse edhe tek e gjithë shoqëria. Cili është koncepti i Islamit për familjen? Si e sheh feja islame familjen? Ë renditet numër 3 në raportet e besimit familja, që do të thotë numri i parë është lidhja e njeriut me Zotin, numri i dytë është le të themi t'i përmbahesh parimeve dhe rregullave dhe numri 3 në Islam është familja, pra El Fatiha, El Bekare, Ali Imran. Pra një njeri i cili beson në Zot, një njeri i cili ecën në rrugën e Zotit, patjetër ky besim dhe ky përjetim i besimit duhet të reflektojë në krijimin e familjes. Familja është dy llojesh, familja e ngushtë, kjo që le të themi ne është bashkëshorti, bashkëshortja, prindërit, fëmijët, gjaku dhe familja e madhe që është familja e gjithë njerëzimit. Ne jemi të obliguar që ta nisim me bërthamën, ta nisim me qelizën, të japim shembullin e mirë tek familja e parë. Njerëzit në përgjithësi modernizmi, paraja, fama i kushtojnë shumë rëndësi familjes së madhe, të duken, të shfaqen mirë, ndërkohë që kjo familja kryesore që është familja e parë, që është prindi, që është bashkëshortja, që është fëmija, kjo familja është e lënë si në hije, nuk i kushtohet shumë rëndësi. Ndërkohë që le të themi të gjitha mësimet e profetëve të Zotit, të gjitha librat qiellorë e kanë në fokus ruajtjen e familjes, sepse ajo është bërthama. Në momentin që e ruajmë, domethënë se ne kemi vënë, le të themi, atë gurin e parë për një shoqëri të shëndetshme. Në momentin që ne e shkatërrojmë, në momentin që ne e prishim, domethënë ti nuk mund ndërtosh një mur pa tulla, ti nuk mund ndërtosh një mur pa blloqe. Në momentin që ai ai blloku ose tulla të shkërmoqet në dorë, nuk mund ndërtosh. Për këtë arsye edhe fokusi sot është tek shkatërrimi i familjes, tek shkatërrimi i lidhjes, le të themi, ose i një lidhje serioze, nxjerrjen e njeriut nga konteksti i familjes, individualizmit, të jetuarit në një botë ireale, të gjitha këto synojnë që mos të kemi më tulla me të cilat do të ndërtojmë kalanë e familjes së madhe, e shoqërisë së madhe. Për këtë arsye Islami, pra besimi, i kushton shumë rëndësi kësaj pjese. Për këtë arsye i kushtohet rëndësi prindit, për këtë arsye i kushtohet rëndësi bashkëshortit, për këtë arsye i kushtohet rëndësi bashkëshortes. Ndahen rolet, i jepen detyra, i jepen përgjegjësi. Pra nuk është kënaqësi jeta bashkëshortore, nuk është romancë jeta bashkëshortore. Jeta bashkëshortore do thotë përgjegjësi, jeta bashkëshortore është që të sjellim në jetë njerëz, që të ndërtojmë një shoqëri të suksesshme. Është dashuria pjesë e domosdoshme, nuk ka kuptim. Jeta nuk do të kishte lidhje mes dy personave po mos të ishte dashuria. Pra nuk është një marrëdhënie e jo, ftohtë, nuk po është jo një kontratë kushtesh me njëri tjetrin. Ka emocion, ka dashuri. Absolutisht, nuk e mohon. Ne kemi shembullin më të mirë, Kur'anin famëlartë dhe Zoti thotë mes burrit dhe gruas Zoti ka krijuar dashurinë. Pra është dashuria një nga lidhësit e shpirtrave. Pra po mos ishte dashuria nuk do të kishte lidhje. Po kjo nuk do të thotë se dashuria është ajo që neve e shohim nëpër filma. Kjo nuk është ajo dashuria që ne shohim nëpër telenovela. Dashuria është diçka që e lidh njeriun shpirt me shpirt dhe nuk ka më gjë që e ndan. Është diçka që ushqehet nga vetë Zoti i gjithësisë. Është diçka që, domethënë, e bën jetën bashkëshortore të fortë dhe të fuqishme për t'u përballur me çdo sfidë të jetës. Nuk nuk bie roli i bashkëshortit pse nuk ka para. Nuk zhvlerësohet roli i bashkëshortes sepse nuk ka një punë apo nuk ka një pozicion në jetë. Absolutisht është diçka, është është komplet diçka tjetër. Pra familja është një prioritet fetar, është një prioritet islam që hyn renditet ndoshta të tretën në objektivat madhorë që që synon Islami. Dhe një prej formave të qëndrueshmërisë dhe të vijueshmërisë së saj është dhe forma se si ajo ngjizet, se si krijohet. Ë thuhet se në një farë mënyre bashkëshorti e merr me amanet bashkëshorten e tij dhe ky amanet tashmë është një amanet vertikal, pra si thua hesapet, llogaritë i ka me Zotin e tij dhe nuk i ka thjesht me të që mund ta manipulojë apo mund të mund ta abuzojë me të. Si duhet përjetuar plotësisht kjo pjesë? Për këtë arsye, domethënë, e themi ne gjithmonë që Kurani është futur shumë në detajet e kësaj pjese. Unë nganjëherë çuditem, nuk na ka dhënë kaq shumë detaje Kurani për namazin. Nuk na ka dhënë kaq shumë detaje për agjërimin. Nuk na ka dhënë kaq shumë detaje për zekatin apo për haxhin. Na janë shpjeguar nëpërmjet haditheve. Ndërkohë që tek jeta bashkëshortore, vetë Zoti në Kur'an ndan rolet. Thotë janë njësoj te Zoti të dy burri dhe gruaja, po burri ka një shkallë më të lartë përgjegjësie, për shembull tregon se kush është ai i cili ka le të themi menaxhimin e jetës familjare, kush ka përgjegjësinë e jetës familjare, ose momenti tjetër. Ai që ju e përmendët është një hadith faktikisht, po ka dhe një ajet kuranor që thotë kaloni një jetë sa më të mirë me bashkëshortet tuaja, është urdhër kuranor. Pra ai Zot që neve na thotë duhet faleni, duhet ta agjëroni Ramazanin, duhet është i njëjti Zot që na thotë, "Ej, duhet kaloni një jetë të mirë me bashkëshortet tuaja." Pra siç kënaqet Zoti me agjërimin, me zekatin, me kënaqet Zoti nëse ne kalojmë një jetë të mirë bashkëshortore. Në të njëjtën kohë vijnë le të themi ajete të tjera ku Zoti i thotë grave, ë fasalihatu qanitatun hafiz Pra, Zoti jep cilësitë e bashkëshortes, thotë ata të cilët e mbajnë besën që i kanë dhënë burrit të tyre, ata të cilët respektojnë bashkëshortin e tyre, ata të cilët bëjnë vepra, ata, a, më fal, ato të cilat bëjnë vepra të mira, Zoti për to ka përgatitur. Pra, e, i jep të dy ose të jep të dy, të dy dimensionet, edhe të burrit, përgjegjësinë, amanetin dhe gruaja është një dhuratë nga Zoti dhe një amanet i Zotit, domethënë ti me të vërtetë mund të bësh lojra me të mashtrosh, mirëpo Zoti s'e mashtron dot. Me të vërtetë mund t'ia hedhësh gruas, duke duke e mashtruar, por nuk ia hedh dot Zot. Pra është një raport me Zotin përpara se të jetë një raport me bashkëshorten. Po në të njëjtën kohë është një përgjegjësi e madhe që do të thotë ti, domethënë, mund të bësh shumë gjëra të mira, por në momentin që hyn hak gruas tënde, është hak njerëzor, pra është është e drejtë është e drejta e saj që nuk të falet edhe pse ti falesh shumë. Edhe pse ti agjëron shumë, po është një padrejtësi që po, pastaj vë në pikëpyetje të gjitha po, ato edhe nga krahu tjetër. Adhurimet e tjera që po, mendon se do të. Diçka një gjë të bukur shumë interesante që unë kam gjetur në hadithet e profetit alayhi salatu selam, thotë një grua erdhi të ankohej tek profeti alayhi salam se nuk po shijonte, nuk kishte humbur shijen e faljes agjërimit. Tha o profet i Zotit, nuk po e shijoj dot më, dëgjoje tani. Tha, a ke burrë? A je e martuar? Tha, po. Tha, si je ti me respektin ndaj burrit? Ajo heshti dhe uli kokën. Tha, rregullo raportet me burrin. Rregulloi raportet me bashkëshortin. Domethënë, pra aty është dhe kënaqësia e Zotit. Aty është kënaqësia e Zotit. Domethënë, domethënë nuk është thjesht një raport, një raport aktrimi, as nuk është një raport fas, fasade, se ne gjejmë edhe kështu, njerëz që bëjnë sikur janë shumë mirë se ju duhet për efekt politik, ju duhet për të marrë votat, ju duhet se duhet të shkojnë në një në një festë së bashku etj. Raporti duhet të jetë raport i sinqertë, raporti duhet të jetë një raport i vërtetë, një raport i ndjerë, një raport i cili mbahet i lidhur me tre faktorë: dashuria, dhimbshuria, prehja dhe qetësia. Siç i ka përmendur Zoti. Pra këto janë tre dimensione të rëndësishme në në jetën bashkëshortore. Përndryshe nuk funksionon. Pra po nuk qe dashuria, po nuk qe dhimbshuria, po nuk qe prehja dhe qetësia tek njëri tjetri, atëherë është një martesë falso, atë atë është atë është një aktrim. që i mban gjallë për ku e di unë se çfarë arsye. Ose mund të jetë hatri i fëmijëve që mos shkojmë deri në divorc apo që mos shkojmë deri në ndarje, se njerëzit do të thonë, po si do t'i martojnë fëmijët e tjerë e tjerë, pra kjo është falsitet. Pra jeta bashkëshortore është një realitet i cili jetohet, i cili përjetohet, i cili nuk ka një ditë, i cili nuk ka një muaj, po i cili është një le të themi një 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 institucion ose le të themi një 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 investim i cili fillon këtu në këtë botë dhe mbaron. Vazhdon, jo mbaron, po vazhdon edhe në xhenetet e Zotit. Ne muslimanët besojmë se me gratë tona do të jemi edhe në xhenet. Pra do të jemi bashkë sërish me fëmijët tanë, me bashkëshortet tona në xhenet. Pra është një projekt që ne duhet të jemi shumë të kujdesshëm për ta ruajtur, për ta mbajtur, për t'i dhënë rëndësinë e duhur. Si e tha profeti alayhis salam, më i miri në mesin tuaj është ai që është më i miri me bashkëshorten e tij. Ajo grua që i falet Zotit 5 herë në ditë, agjëron Ramazanin, ruan nderin, respekton burrin e saj, Zoti do t'i hapi tetë dyert e xhenetit. Pra, ti duhet të jesh shumë korrekt në atë që ti ke për detyrë të bësh, gruaja duhet të jetë shumë korrekte në atë që ajo ka për detyrë të bëjë dhe në momentin që ne bëjmë detyrat tona, atëherë çdo gjë ecën mbarë edhe mirë. Pra nuk ka vlerë egoja mes çiftit, sepse në kohën ku ne jetojmë, në postmodernizëm, individi shifet si një sferë e plotë. Në shoqëritë tradicionale, mashkulli dhe femra shihen si dy të plota që bashkojnë një të tërën, përbëjnë një të tërën, po. kanë nevojë për një po, tjetrin. Dhe që rolet janë të ndara dhe nuk përzihen me njëra tjetrën. Ndërsa absurditeti i kohës sotme është që e, i ofron njeriut konceptin se është i plotë dhe shpesh e sheh familjen dhe si një një rivalitet dhe një lloj marrëdhënie mes mes dy egosh, çka e bën atë të paqëndrueshme, çka ka sjellë dhe dhe shumë divorce. Si ta ta bëjmë martesën tonë, familjen tonë të qëndrueshme, sepse jeta familjare ka dhe dhe konflikte, ka dhe mosmarrëveshjet, ka dhe ajo ulje ngritjet e veta. Islami faktikisht i ka parashikuar këto lloj situatash. I ka parashikuar dhe momentet e rënies së, le të themi, së kurpës, kurpës në jetën bashkëshortore. Domethënë Islami e ka parashikuar dhe këtë lloj situate. Për këtë arsye thotë, vazhdimisht ti duhet të jesh i vëmendshëm. Vazhdimisht duhet të kushtosh rëndësi, vazhdimisht duhet t'i japësh rëndësinë e duhur. Kjo vlen për të dyja palët. Vazhdimisht duhet t'i japësh respektin e duhur, vazhdimisht duhet t'i japësh vlerësimin e duhur. Vazhdimisht duhet të jesh i vëmendshëm në momentin e e e, e le të themi e, e premtimit të dhënë që duhet mbajtur. Vazhdimisht duhet të jesh i, i vëmendshëm për të kërkuar falje atëherë kur ti gabon, vlen për të dyja palët, pra nuk është vetëm për mashkullin apo për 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 gruan kjo, për për burrin apo për gruan. Ti duhet të dish si të falënderosh kur pala tjetër, domethënë bën vepra korrekte dhe dhe ofron shërbime qoftë ndaj teje, qoftë ndaj familjes. Ti duhet të mësosh të deklarosh dashurinë. Dhe kjo është një prej problemeve të tjera që thotë unë e dua, po nuk ja them, nuk e them. Jo, ti duhet ta thuash. Ë Islami gjithashtu domethënë na mëson që ne duhet të jemi, le të themi, duhet të jemi të larmishëm në mënyrën se si e shfaqim dashurinë, në mënyrën se si e bëjmë jetën bashkëshortore sa më sa më të këndshme, sa më të mirë. Unë do të jap vetëm një shembull nga jeta e Profetit alayhi salatu wasalam. Pejgamberi alayhi salatu wasalam, domethënë le të themi një nga njerëzit që ka pas më pranë vetes tij ka qenë Aisha radhiyallahu ta'ala. Po të lexojmë mënyra se si profeti i Zotit e trajtonte Aishën, të bashkëshorten e tij që ai e donte më shumë se se të gjitha të tjera, domethënë, domethënë habitesh, mahnitesh, domethënë llogaritet ti profeti i Zotit duke bërë gara, duke bërë vrap, domethënë për shembull llogaritet ti këtë gjë. Profeti i Zotit duke pirë aty ku pinte bashkëshortja e tij. Profeti i Zotit një herë i thot Aishës, o Aisha thotë, e di si është puna? Hë i thotë Aisha, Thot, unë thot, e kuptoj, u bë kohë thot që e kuptoj kur ti je kur ti je e mërzitur me mua dhe kur ti je e kënaqur prej meje. I tha Aisha, po si e kupton ti o profet i Zotit? Tha dëgjo, tha ti kur je e mërzitur nga unë, thua betohem në Zotin e Ibrahimit. Kurse kur je e kënaqur me mua, thua betohem në Zotin e Muhamedit. Domethënë, shumë e thellë situata. Duket se komunikimi mes tyre ka qenë shumë i bukur dhe shumë simbolik dhe ka qenë dhe shumë i natyrshëm, sepse ju po thoni që Aisha ka patur momente që edhe është mërzitur nga nga profeti alayhis salam. E ç'mund të themi ne nëse ndodh një situatë kur për shkak ndoshta të keqkuptimit dhe po ndoshta ndonjëherë dhe për shkak të ndonjë teke. Asnjëherë bashkëshortja apo bashkëshortja mërzitet. Një prej problemeve të mëdha që ka le të themi lidhjet sot është se për gjëra të vogla bëhet nami. Domethënë nganjëherë se ulemi me njerëz që kanë shqetësime të tilla, konsulencë, domethënë me dashamirësi. Dhe ju them ndonjëherë, di si është puna, këto ankesa që ju paraqisni, po t'i shihni mas 10 vjetësh do thoni, bo, çfarë kemi thënë para 10 vjetësh te hoxha. Dhe ka pas raste që më kanë thënë, o hoxha, ma mend që të kemi thënë kështu kështu, na vjen turp nga muhabeti që kemi bërë në atë kohë. Pra është njësoj sikur ti të vish në një ndërtesë bukur, po ai ustai ka gabuar vetëm tek dritarja. Dhe ti për shkak dritares shemb gjithë shtëpinë gjithë ndërtesën, ndërkohë që mund të rregullohej dritarja. E zëm se dritarja nuk u rregullu fare, do ta shembim po lëre ashtu, por dritarja nuk ka problem. Si tha profeti alayhis salam, nuk ka pse të mërzitet një bashkëshort i mirë. nga bashkëshortja e tij nëse sheh diçka që s'shkon ose ndonjë gabim. Po kështu dhe bashkëshortja e mirë, besimtare nuk mërzitet nga burri i saj nëse sheh tek ai diçka që nuk shkon. Po i thanë o profeti i Zotit si funksionon kjo gjë ti si? Tha pejgamberi sa, nëse nuk kënaqesh prej diçkaje ka shumë gjëra të tjera që të, ty të kënaqin. Ti vetëm mendon që kjo gruaja, kjo bashkëshortja jote është nëna e fëmijëve të tu. Pra nëse shef një element që ndoshta nuk të pëlqen, dije se janë me dhjetra ose me qindra ose pra, me mijëra elementë që të kanë pëlqyer të. Duhet të dimë bëjmë matematikë, duhet të bëjmë si t'i, t'i baraspeshojmë gjërat. Unë do të jap një shembull tjetër për ta përforcuar këtë. Profeti alayhi salatu selam tregon një moment le të themi debati në familjen profetike. Pra jo thjesht është mërzit Aisha apo jo, debat, debat në surën Tahrim. Dhe Zoti këtë debat e pasqyroi në Kur'an. Pyetja shumë e thjeshtë, a nuk ishte Zoti i plotfuqishëm që këtë debat në familjen profetike mos ta paraqiste në Kur'an? Jo Zoti e paraqiti për të na treguar neve që është normale që në familje të ketë dhe debate. Përkundrazi, debati, dialogu, po edhe zënkat, do të thotë që ka komunikim, do të thotë që ka jetë mes tyre. Do të jap një rast më ekstrem fare. Futet një ditë ë Ebu Bekri, pra baba i Aishës, në shpinë e profetit alejhi selam dhe i gjen me shpinë nga njëri tjetri. Ebu Bekri nuk e duroi dot sepse Ebu Bekri e shihte profetin i dashur i dërguar i Zotit, si njeriu i zgjedhur. Shembulli, modeli dhe goca e Ebu Bekrit i kishte kthyer shpinën, pra ishin ishin mërzit. Ishin, e ke parasysh? Me shpinë me njëri. Ndërkohë që profeti alejhi selam i jepte mundësi Aishës që ta shihte atë si si Muhamedi, si se po ta shihte si profet, marrëdhënia do ishte gati e pamundur. Ishte marrëdhënie bashkëshort bashkëshorte. Dhe Ebu Bekri i vërsulet kujt? Aishës. Thotë si moj ti guxon përpara profetit, si guxon ti ne jemi shokët e profetit dhe nuk e shohim dot në sy, domethënë na vjen zor, kemi turp, ndjejmë domethënë hijen e tij, dashurinë e Zotit mbi të, ti sillesh dhe Aisha kur e pa që babai e kishte seriozisht filloi të sillej nga krahu tjetër. Dhe Ebu Bekri që e ndiqte dhe profeti alejhi selam që e largonte Ebu Bekrin derisa e nxorri jashtë. Kur doli Ebu Bekri jashtë i tha Aisha, ama Aisha tha kush të mbrojti nga babai yt? Domethënë raporte, domethënë shumë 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 të holla për një kohë bëhet fjalë para 1500 vjetësh, ë? Sepse thua në këtë kohë, ok, domethënë gjërat njerëzit shohin, ë ku di unë lexojnë edhe më ndryshe. Pra, ideja është domethënë që jeta bashkëshortore ka dhe ato momentet e veta, po këto momentet e veta janë si sëmundja për shëndetin. Sëmundja nuk është gjithmonë tregues i keq. Sëmundja është edhe një faktor që forcon imunitetin tek njeriu. Flasim për sëmundjet e lehta. Pra tejkalimi i këtyre sfidave bën marrëdhënien më të fortë, bën më të shëndetshme. Po, absolutisht, absolutisht. Dhe tek po. profetët ne gjejmë shembullin më të mirë dhe shembullin më të natyrshëm, dhe jo një shembull të zbritur nga qielli i cili nuk jeton me këmbë në tokë. Dhe janë ndoshta të përsëritura rastet në Kur'an kur vetë profetët luten për fëmijët, duke qenë se një prej problematikave të dyta pas, po themi, krizës mes çiftit, është dhe dilema për të patur pasardhës, dilema për të patur fëmijë. Nëse do kemi, nëse sa do jetë numri i tyre, a do mund të përkujdesemi, a do na pakësohen të ardhurat, pra janë të gjitha këto dilemat që e kanë bërë gjithashtu familjen më të dobët. Për çfarë janë lutur dhe si janë lutur profetët në raport me fëmijët e tyre? Çfarë i kanë kërkuar Zotit? Këtu kemi dy gjëra. E para, Islami ka nxitur për martesë. Islami ka porositur që njerëzit të martohen. Islami kërkon që ne të krijojmë familje. Madje e ka bërë prioritet këtë. Absolutisht. Domethënë vetë profeti alejhi selam sa herë shihte të rinj ose të reja, ha, jeni martuar, martohuni. Pra nxiste që njerëzit të martohen dhe që njerëzit të krijojnë familje. Dhe ne jemi dëshmitarë të faktit se sikur një i ri martohet Koncepti i tij mbi jetën merr dimensione të tjera, mendimi i tij është diçka tjetër. Kur bëhet babë për herë të parë, ndron komplet çdo gjë, mënyra si mendon, prioritetet, jetë gjithçka ndryshon. Pra e ka bërë Zoti të atillë njeriun që të lidhet, domethënë të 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 ndryshojë perceptimi i tij mbi jetën kur martohet dhe krijon një lidhje, domethënë le të themi serioze, dhe atëherë kur ai bëhet me fëmijë. Pra Islami ka nxitur për këtë gjë, jo vetëm kaq, por ka nxitur që ne të bëjmë shumë fëmijë. Ë, profeti alayhis salam ju thoshte shokëve të tij, martohuni, shtohuni se do të jemi krenarë në botën tjetër me numrin e madh të besimtarëve. Tani të bërit shumë fëmijë për një pjesë thonë është pengesë në karrierë, po, edhe është edhe shpenzim, është shpenzim i madh gjithashtu, është mundësi për të mos ta shijuar jetën, nuk udhëton dot, nuk lëviz dot. Isha sot me njërin. që po bëjshim muhabet. Edhe po tregojte, thash, sa fëmijë ke? Tha tre. Thash unë, je i ri, thash unë, ke kohë. Ja, tha tre, tha. Edhe ai nuk e dinte sa fëmijë kam unë. Edhe erdhi një më mbrapa, edhe u ulëm tavolinë. Edhe ra muhabeti. Kur ky tjetri më pyeti mu tha sa fëmijë ke ti hoxhë? I thash unë, kaq, numrin. A, tha ky pa, ne tha e pash hoxhën, tha që s'i bëri fare përshtypje numri im, tha, kupton? Kështu që këto shprehjet franceze një një është pak, dy janë shumë, pastaj janë të komplet jashtë. Kështu që ne faktikisht duhet edhe ka dhe një arsye tjetër faktikisht, që është fakti që ne nëse bëjmë fëmijë, këta fëmijë do të jenë libri ynë mbas vdekjes tonë. Pra ne nuk vdesim shpejt, sepse mbetet libri i hapur. Është një mirësi e madhe që Zoti na jep mundësinë që ne, domethënë, të vazhdojmë të jetojmë edhe mbas vdekjes tonë. Ndërsa ajo që ju thatë është kemi, domethënë, lutjet e Ibrahimit alayhis salam në Kur'an, kemi lutjen e, e, e Jahjas alayhis salatu Zekerias, më fal, alayhis salatu selam, që i, e, janë lutur Zotit që Zoti t'u japi pasardhës të hajrit, sepse Të kesh fëmijë të udhëzuar, kjo është sfidë e vërtetë, nuk është sfida e të pasurit fëmijë me çfarë do i ushqej. Ne jemi dëshmitarë të faktit se si gjyshërit tanë kanë pas nga 10 fëmijë, nga 12 fëmijë, nga 13 fëmijë dhe nuk është nuk është mendu, domethënë, nuk ka qenë asnjëherë diskutim se me çfarë do t'i ushqej. Pra askush nuk është varfëruar se ka patur fëmijë. Madje me ardhjen e fëmijëve shpesh jeta është begatuar. Për Zotin e Madh, sa më shumë fëmijë, aq më shumë dyer hap Zoti për njeriun. Përkundër është komplet e kundërt. Unë po them këtë tjetrën, që t'i edukosh këto fëmijë, kjo është sfidë. Pra njeriu pra, për këtë duhet të merakosemi në Për këtë duhet të merakosemi, të, të, edhe të planifikojmë. Jo, domethënë duhet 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 t'i kushtojmë shumë rëndësi kësaj pjese, sepse Zoti çfarë tha në Kur'an, o ju që keni besuar, ruani veten tuaj dhe familjet tuaja nga Pra ne kemi dy përgjegjësi, kemi një përgjegjësi, le të themi, individuale dhe kemi përgjegjësinë e pasardhësve tanë. Për këtë arsye profetët luteshin për pasardhës e kur dhe kur Zoti ju jepte pasardhës, thojshin Rabbi xhalni muqime salati wa min dhurrijeti. O Zot, më bëj mua falës të rregullt të namazit edhe pasardhësit e mi. Ose thot Zoti në Kur'an duke i urdhëruar profetët, wa'mur ahlaka bis salati wastabir alejha. Urdhëroje familjen tënde që të jenë korrekt me namazin dhe i rri në kokë kësaj gjëje. Pra, jo thjesht fali namazet dhe ik, jo duhet të jesh konsekuent derisa t'i bëhet edukatë falja e namazit, derisa të jetë i rregullt në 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 faljen e namazit. Për këtë arsye, domethënë, e, e shohim domethënë në shumë situata, në shumë rrethana, profetin e Zotit alayhi salatu selam, siç është Ramazani për shembull. Pejgamberi i Zotit alayhi salatu selam në Ramazan në 10 netëshin e fundit, ngaqë kërkohej nata e Kadrit, thotë, çfarë bënte profeti në 10 netëshin e fundit? Thotë profeti në 10 netëshin e fundit paloste shtratin. Një, shtërngonte rripin, pra me kuptimin nuk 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 merrej më shumë me ushqimin, po i përkushtohej adhurimit. Thotë e treta zgjonte familjarët. Pra çoheshin gjithë për të falë namaz e kalonin i kalonin të, le të themi netët e 10 netëshit të fundit në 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 agjërim. Pra duket sikur Ramazani dhe veçanërisht agjërimi pa familjen është i mangët. Dhe me familjen merr tjetër dimension, me tjetër merr merr tjetër vlerë. Po sepse Tani, si t'i shfrytëzojmë këto ditë, po. si t'i shfrytëzojmë, dhe jo thjesht t'i shijojmë, sepse shija është është e pranuar nga të gjithë, pra iftarët e përbashkëta, syfyret e përbashkëta, po si ta shfrytëzojmë këtë këtë moment, këtë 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 muaj në një farë mënyre për t'u ngritur në tjetër nivel në raport me ato objektiva dhe ato këshilla që ju dhatë më herët. Normalisht që Ramazani, domethënë, domethënë indirekt ndikon në forcimin e raporteve familjare. Përse? Domethënë, njerëzit angazhohen, gjithë njerëzit në, në shtrimin e iftarit, të gjithë njerëzit angazhohen në zgjimin në syfyr. Ë para se të çohen për syfyr bëhen gati, falin ndonjë namaz, bëjnë dua, mblidhen së bashku, ë ftojnë gjakun dhe farefisin për për të hëngër iftar së bashku ose për për të ngrënë syfyr së bashku, organizohen familjarisht për shku në xhami së bashku, pra shkojnë falin teravitë së bashku. Pra adhurimi i agjërimit ose Ramazani i jep edhe një një arsye më shumë familjes për të qenë më bashkë, për të qenë më pranë njëri tjetrit, sepse është e tillë, domethënë do të vi koha e iftarit, do të jenë gjithë në një tryezë, do të vi koha e syfyrit, do të jenë gjithë në një tryezë. Të gjithë do të angazhohen, dikush sjell ujin, dikush sjell hurmat, dikush sjell diçka tjetër, ju le ju lehet një liri le të themi zgjohen fëmijët e vegjël edhe ata që nuk agjërojnë çohen të gjithë aty në sofrën e iftarit apo në çof në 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 sofrën e syfyrit. Pra një lloj një lloj indikacioni sikur Zoti na thotë o njerëz, dua t'ju shoh gjithmonë në një tryezë, jo vetëm kohën e iftarit. Dua t'ju shoh gjithmonë në një tryezë, jo vetëm kohën e syfyrit. Një nga problematikat që kanë sot familjet është për shembull, është të ngrënit gjithsecili në vete. Gjithsecili shkon han ikën në vete dhe tregohet se në kohën e profetit alejhi selam dikush është ankuar, ka thënë o pejgamberi i Zotit s'po ka bereqet, nuk po ka më bekim. A di çfarë pyetje bëri profeti? Ndoshta tha hani gjithsecili në vete. Ndoshta, pra s'ka s'ka bekim. Nuk nuk leku nuk po shihet. Ka lek po po nuk nuk po i shihet le të themi si me thënë ajo. Nuk ka lumturi prej saj, nuk ka, po themi nuk ka shijen e duhur. Nuk ka efekt, nuk ka efekt, është po s'ka efekt. Tha profeti alejhi salatu selam, ndoshta ushqeheni gjithsecili në vete. Një pyetje shumë e thjeshtë. Në momentin që ne do të ulemi si shtëpi të gjithë dy herë në ditë së bashku, a do të flasim? A do të ndihmojmë njëri tjetrin? A do të sjellim diçka? A do të bëjmë shaka? A do të bëjmë gallatë? A është komunikim. Së paku do të shohim njëri tjetrin, do të shohim emocionet e njëri tjetrit, po, do të kuptojmë lodhjen ose gëzimin dhe do të ndajmë. Për këtë arsye në Ramaz, ndoshta gjatë gjithë vitit nuk na jepet ky shans. Pse? Gjithsecili han në orarin e tij, ushqehet në kurse këtu je i detyruar. Këtu je i detyruar të hash në iftar sepse është koha e iftarit, ti nuk mund të hash më vonë as nuk mund të hash më herët. Po ashtu dhe koha e syfyrit. Sikur po na thotë i madhi Zot, ej, ju duhet të jeni bashkë gjithmonë, jo vetëm në Ramazan. Familja duhet të mblidhet gjithmonë, jo vetëm në Ramazan. Domethënë, sikur indirekt Zoti i Madh na jep ato, le të themi, sinjalet që familja duhet të mblidhet, familja duhet të jetë bashkë. Për këtë arsye është mirë, do të gjithsecili në familjen e tij të ketë program, të ketë një një sistem që, domethënë, një rregullator që i mbledh njerëzit, rrinë njerëzit bashkë me njëri tjetrin, shohin fytyrat e njëri tjetrit. Bëhet pastaj se ajo barcaleta që tha, mungoi tha internet një dy orë tha dhe pashë këta njerëzit e shtëpisë time, tha po ishin të mirë, tha ke parë ti që ishin njerëz të mirë tha këta. Familjarët e mi ishin burra të mirë, ishin njerëz të mirë. Gjithsesi po mendojmë që kanë qenë në internet duke parë hoxhën, kështu që kanë përfituar, kanë vazhduar duke duke e shfrytëzuar kohën, nuk e kanë humbur atë. Ndërkohë hoxhë, duke qenë se jemi në në minutat e fundit, në këto ditë ne lutemi për njëri tjetrin, në këto ditë lutemi për veten gjithashtu. Cilat do të jenë disa prej lutjeve që duhet t'ia kushtojmë familjes në një farë mënyre? Faktikisht Zoti në Kur'an na ka mësuar nëpërmjet profetëve të tij që nga lutjet tona duhet të jenë lutjet për familjarët, sidomos lutjet për prindërit janë number one, si me thënë numri 1, lutjet për fëmijët janë numri 2, që do të thotë ne e, duhet të lutemi, neve domethënë duhet t'ia shprehim Zotit një gjë të tillë, se ne të gjithë e dimë që prindërit kanë një vend të veçantë, po duhet t'i përmendim në duat tona. Fëmijët kanë një vend të veçantë, duhet t'i përmendim në duat tona. Bashkëshortet tona, pra ne burrat, duhet t'i përmendim në duat tona. Gratë duhet na përmendin neve burrave në duat e tyre. Pra duhet të jetë një kohë që shfrytëzohet që Zoti t'i bashkojë zemrat, që, që Zoti të largojë të gjitha shkaqet e përçarjes, të gjitha shkaqet e e e ftohtësisë Për shembull, meqë e kërkove me me me, me shembull, Zoti tha në Kur'an, Rabbena gfir lena, Rabbena gfir li, wa li walidejje, wa lil mu'minine, jeume jekumul hisab, o Zot, më fal mua, fali prindërit e mi ditën kur do dalim përpara llogarisë. Zot, më fal mua, Rabbena gfir li, wa li walidejje dhe prindërit e mi ditën kur do dalim përpara Zotit të gjithësisë. Pra, Zoti na mëson që ne të lutemi për vete, po ne të lutemi për familjarët. Përmendëm pak më herët lutjen e Ibrahimit alayhis salam. Rabbi xhalni muqime salati wa min dhurriyyati. O Zot, më bëj të rregullt me namazin, po edhe fëmijët e mi, pasardhësit e mi. Rabbena hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. O Zot, na kënaq, na lumturo, si në këtë botë edhe në botën tjetër, me bashkëshortet tona, me fëmijët tanë. Pra, Zoti i Madh na jep sinjale që ne të lutemi, sepse lutja është një sekret shumë i madh i mbarësisë dhe i bekimit dhe i mbarëvajtjes mirë të të jetës të jetës familjare. Unë mendoj se një shtëpi, një familje pra që mbushet me adhurimin e Zotit, një, largohen prej saj ndalesat dhe haramet, Me shpresën e Zotit, kjo është një familje e cila do të jetë shumë e konsoliduar. Në momentin që harami nuk kufizohet në futje në shtëpi, në momentin që një shtëpi nuk mbushet me adhurimin e Zotit, atëherë është shumë normale që kjo shtëpi të jetë e përçarë, kjo shtëpi të jetë. E ndarë kjo shtëpi, mos të ketë bereqet, mos të ketë mbarësi. Pra një prej shkaqeve po thoni të mungesës së lumturisë, po dhe të konflikteve dhe të përçarjeve, është dhe kjo pjesa e të ardhurave haram në një farë mënyre ose mënyra se si ushqehen anëtarët e familjes, pra është e rëndësishme të edhe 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 sa adhurojnë Zotin, edhe sa adhurojnë Zotin. Pra mënyra me çfarë furnizojmë trupin dhe shpirtin në një farë mënyre. Absolutisht, domethënë domethënë sa më afër Zotit, aq më aq më mbarë do ta bëjë Zoti jetën familjare dhe në momentin që njerëzit dobësohen në adhurim, I pari që e merr goditjen, e gjëja e parë që e merr goditjen është familja. E di çfarë thotë njëri prej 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 të parëve tanë, thoshte, kur unë bëj mëkate ose gjynahe, goditjen e marr tek fëmija ose tek bashkëshortja ose tek automjeti. Ai ai nuk ka thënë automjeti, se në atë kohë nuk kishte automjet, por ka thënë tek tek kafsha me të cilën udhëtoj. Pra, domethënë të del diku, do të dali diku, Për këtë arsye sa më shumë të kujdesshëm, aq më shumë Zoti do të na bëjë mbarësi. Pra, mos të bëjmë vetëm shkaqet lëndore, po të bëjmë edhe shkaqet shpirtërore për ta mbajtur familjen sa më të konsoliduar dhe sa më afër. Pra edhe të përpiqemi në këto marrëdhënie brenda familjes, porse edhe të lutemi për marrëdhënie vertikale dhe dhe dhe, dhe po, horizontale. Absolutisht, duhen koordinuar të dyja. Por Zoti shpërbleftë për këto këshilla, Zoti shpërbleftë për shembullin tuaj së pari, të një familje të madhe, Zoti ju dhëntë begati në familje dhe kudo. Zoti ju pranoftë agjërimin dhe çdo vepër të mirë. Zoti ju nderoftë. Të nderuar miq, këtu e mbyllim këtë takim të sotëm, folëm për familjen dhe kuptuam se është një prej prioriteteve të fesë islame, kuptuam se Islami gjithashtu ka orientuar për të tejkaluar çdo krizë dhe ka orientuar për ta pasuruar marrëdhënien me çiftit, marrëdhënien me prindërit, me fëmijët dhe gjithë anëtarët e familjes. Gjithsecili që nuk i ka punët mirë me familjen, të kuptojë se nuk i ka ndoshta aq sa duhet me Zotin e tij. Dhe gjithsecili që përpiqet dhe investon në familjen e tij, të shpresojë dhe të mendojë se tek Zoti do të ketë shumë sevape, tek Zoti do të ketë shumë shpërblime. Këto ishin mësimet dhe porositë që morëm nga hoxha i nderuar Ahmet Kalaja këtu në xhaminë e Namazgjasë. Unë ju falenderoj për vëmendje, do të jemi sërish nesër me një tjetër të ftuar, me një tjetër temë të rëndësishme. Kalofshi sa mirë.